Ki pas disa video që të kanë bo virale. A ki prit që për qatë në videove të zakonshme me shku qaq viral? Jo, se kom prit, po se di, dishti fati ashtu edhe që thot ky edhe është ashtu fakt, kur ta shkru Zoti aty, e ki. Po se kom prit, absolut, e kom qitë një video shumë thjesht, isha bo gati për darsëm, e thira një shok Lonin me kamerë me më xhiru aty, se ki thoshin bën atë pjesën, dami jon kërë. Hajde bona para dasmës aty, para sallës aty, shpejt e shpejt, edhe veç me qinë TikTok si qashtu, edhe. Qashtu është? Po, dhe po. Edhe ajo ku je kon aty me ato këto sheri që. Edhe ajo sheri mirë, edhe kur isha te ti ma herët që jemi kon, edhe në emisionit, po për me shpërthy kështu ekstrem da me ngërë mandej sheri. Se e ke bo mirë edhe njerëzt e vlerësojnë ato kur te bën mirë. Do të thonë, atë pjesën pe kënon qash modern edhe kur kush se pret që mas aty ki me hiti me ndru. Me ndru tallavazë. 100% me ndru. Super. Me mromja je ma shumë ka Gjermania, apo ka po të ftojnë ma shumë? Zvicër po se po? Po, Gjermani pa tjetër se aty jetoj, edhe puna është aty pa ndalë, e din edhe vetë, ashtu edhe në Zvicër, po këto 2 vitet fundit prapë Zvicra ka nisë me marrë një farë rikthimi të fort, mashallah. Qashtu është? I përshëndesim krejt pronarë që janë aty që s'nalojnë edhe ata. Po, ma shumë jem në Gjermani, Zvicër, po regullisht për sezon jemi verës në Kosovë. Super. Me çfarë bendi, me çfarë muzikanta punon atje, qysh e kia, shkon kushdo që të qëllon aty? Solo. Solo të shkon, veç vet. Jo. I kam edhe vllazin e mi, që mirën me muzikë, i përshëndes shumë, po secili ka rrugëtimin e vet. Normal. Janë orkestrat ose grupe të caktuara. Normal që kur të më thërret dikush, ja propozoj, i them merre këto se më përshtat mu. Po pëlqimet ka njerë po janë ndrysh, dikush po don ndaj orkestrë të Bullgarisë, Maqedonisë ose të Kosovës, a diku, apo kupton edhe. S'po bëm ja prish qefin. Qashtu është. Kështu që vetë edhe ma mirë. Ti je të zgarosh edhe ti edhe udhëheq bendin, e din, kur je vetë, kur e don shumë muzikën, do me thonë, s'ka lidhje që s'ke bo kur muzikë me një bend, që këta janë për shembull, edhe për vitin e ri atëherë që janë konë, kanë qenë edhe ma ekstra, ma shumë, normal, se është xhirimi gjatë i vitit ri, edhe vynë me pas ma shumë instrumentalista, po kur është edhe kangëtari i gjindshëm edhe i dirigjon këta, i udhëheq muzikantat, kur s'ki me pas problem. Tonalitetin ja jep, me dure, me kom, dush me bo, me kallzu me riqi. Tash ti pret që ai me ta ditë çka po do me knuti, s'mundet me ditë ai për shembull po. E janë shumë të mirë. Artani, Mentori, Poli, Arsimi, Besimi, Patrisin se kena këtu sonte vëllon tem, edhe me Tarabo kish nejt shumë mirë. Po Beratin e kena thirrë sonte me drums. Faleminderit, Berat, që ke gjetë kohë më sonte, po. Mentor, apo ulësh që aty të veni jëtë, se si dhe thmija, e ki po që i prekin gjithë qa. E të shkaj sitin e preki, ti, se, e din violin, po, të më kishit që bre në sent, në klarinet të ja bo babës e nanës. Ja. A violinat, a? I lutëm fëmija në bërë Dilni jashtë se po të jao qia, no. A po jeni me ana se jao qiva në numër 10. E, bre, në po. Ej, Qa bëna që folë? Mikrofonin e ka që tu, tash po bona pak nëse një farë dirigjenti, po kom qef një taksim me një ngjyrë të mirë Artani, A dur për shembull, a? Ti e kap edhe poshtë edhe nalt. Ky qash nalt kënën që i hargjitët sinti, a ke bo, jo, la si e që të shtiku.